Një 45 vjeçar është vrar me thik dhe është lyer me benzin për t'u djegur nga vrasësit e ti në fshatin Borje të Korçës. Ishin banor të zonës të cilët mëngjesin e sejnë se gjetën të pajet trupin e bashkëfshatarit të tyre Flamur Duci, pran lokalit të ti. Nga hetimet paraprake mësohet se herët në mëngjes, Duci kishte shkuar si zakonisht në lokalin e ti dhe më pas aty kishin bëritur disa persona. Me këta të fundit, Duci kishte patur një konflikt, motivet e të cilit ende nuk dihen, pas shërit kishin dalë jashtë ambienteve të lokalit dhe persona që ende nuk janë identifikuar nga policia, i qëlluan disa herë pranë zemrës Ducit. Me thikën që morën nga banaku i lokalit të ti, pas kësaj autorët për të fshehur gjurmët e krimit, tentuan edhe të djegin trupin e 45 vjeçarit. Ata e kanë spërkatur me benzin dhe më pas i vun flakën, duke i shkaktuar djegje të mëdha, por trupi nuk ishte djegur plotësisht. Banorët e fshatit thonë se 45 vjeçari Flamur Duci nuk njihej si njëri problematik. Ai ishte i divorcuar dhe jetonte i vetëm prej disa vitesh. Ende nuk dihen autorët dhe motivet e krimit, ndërsa një nga pistat ku poheton policia është ajo e grabitjes, duke mos përjashtuar edhe konfliktet brenda familjes. Mes të shoqëruarve në polici janë edhe familjarët e ish-bashkëshortes së 45 vjeçarit, deklaratat e të cilve mund të hedhin dritë rreth krimit të rëndë.